Rreth orës 11, policia ka marrë njoftimin nga qytetarët se në lagje me numër 1 të qytetit, një shtetas puloviste në rrugë me një mjet prehërc në dorë, duke u bërë rrezik për kalimtarët. Menjëherë, shërbimet e policisë kanë shkuar në adresën e dhënë, ku kanë konstatuar shtetasin me inicialet FQ, duke mbajtur një mjet prehërc thik në dorë. Gjatë ndërhyrjes së shërbimeve të policisë për neutralizimin e këtij shtetasi, është dëmtuar në dorë nga mjetin prehërc polici me inicialet EQ, i cili po merë ndim në spital dhe ndodhet për fat mirë i ashtë rrezikut për jetën. Shërbimet e policisë kanë shoqëruar 38 vjeçarin në komisariat për veprime të mëtejshme. Mjeti prerës është sekuestruar në cilësi e provës materiale, ndërkohë që grupi hetimor mësohet se po punon për sqarimin e rrethanave të këtij rasti.